I konjëzet e gjashtë shtëpi poras një banor. Për këtë arsye fshati Grapci Klinës që dikur banohej me shumicë serbe, ishte shënjestër e lehtë e hajnave. Ne ka mbyll tani derat me baski, me do telet e tash apo çyre që ndot. Megjithatë, kjo nuk doli të jetë ashtu. Pa kaluar as edhe një ditë nga vjedhja dy shtëpive këto, hajdutët u kapën nga policia. Njësi hatimeve dhe njësi tjera policore me njerë ju kanë përgjigjur vendit të ngjarjes dhe me të arritur në fshatin Grapc kanë kapur në flagrancë dy të dyshuar, njëri nga ata i mitur. Derisa nga policia thonë që në këto vende kanë patrulla të rregullta, i kënaqur me punën e tyre është edhe Ranko Kostić, përfaqësues i komunitetit serb në Klin. Policia po punon shumë mirë edhe po punon punën e vetë, sa po mujnë, që asë ata s'mujnë me rujta në shpijet në përfshatat. Nuk ka shpesh fshati Grapc, ka tjera fshatë se po bëndon gjinat. Policia po punon punën e vete, banor pëse nuk janë kësajde policia se ka faj. Kostić thot se është duke kontaktuar bashkombësit e ti që të shkojnë në polici të marrin gjërat që ua kanë vjedhur. E ka vjedh do karikat, do bojlerat, do tavolinat, do shporetat, ata plakët e shporetit, që ashtu. Në komunikatin e policisë së Pejës, thuhet se i dyshuari FPK është në ndalim policor për 48 orë, derisa i miturit është liruar. Klani mëson se këta dy janë babë e birë, që jetojnë në një fshat afër Grapcit.